Qyteti i Pukës, simboluar nga dëbora e ditëve të fundit, ofron pamje magjepse për syrin e çdo vizitori. Dëbora ka zbardhur gjithçka, duke krijuar pamjen breslëndse ku liçeni dhe malet ndërthuren në një harmoni të plot. Kreu i qeverisë përmes një postimi në rrjetet sociale ka ndarë pamjen nga peizazhet e bukura të qytetit verior në bardhësinë e dëborës. Liçeni i qytetit është sistemuar me vende pushimi me zbredhave të lartë, prej nga mund të ngjitesh në kodrën e Hanit për të eksploruar pistën natyrore të skive apo livadhet dhe kodra që ndodhen larg qytetit. Puka në veri të Shqipërisë, 145 km nga krye qyteti, mbetet e preferuar dhe uruesve të malit, ajrit të pastër, qetësisë dhe frymëzimit nga natyra. Kjo qytetëz alpine mbart në vetvete të gjithë opsionet turistike për të mirëpritur pranë saj vizitorët vendas dhe të huaj që vitet e fundit duket se janë shtuar ndjeshëm. Po ashtu, qyteti i Pukës njihet për masivin e madh hyjor të pishave me një sipërfaqe prej 400 hektarësh. Vetit kurative të pishës janë të shumta. Puka shërben edhe si një bazë për ushtrimin e alpinizmit në malin e Munellës, në bjeshkët e Tërbunit dhe në malin e Krabit.